Protestë përpara godinës kryeministrisë në ditën e tij të tretë, por djetë kolegja Razela Mislyma, e cilën e kam në komunikim do drejt për drejtë në këtë çast nga bulevardi, ku do të na përcjell më tepër detaje. Razela, të përshëndes. Përshëndetje Ermal, nga sheshi përballë kryeministrisë, aty nga ku prej datës 8 në fakt ka filluar një formë rezistence e re nga lëvizja Shqipëria Bëhet, e drejtuar nga Adriatik Lapaj, e nisur nga vetë ky i fundit me një karige në hyrjen kryesore të kryeministrisë, përballë kryeministrisë, për t'i kërkuar dorëheqjen kryeministrit Edi Rama, për t'i hapur rrugë ndoshta zgjedhjeve të reja. Është një formë rezistence e re, siç e thash, nuk e kemi parë më herët, e nisur vetë nga kreu i lëvizjes Shqipëria Bëhet, e rrugës në fakt janë bashkuar edhe aktivistë të kësaj force politike, por jo vetëm, edhe disa qytetarë. Forma është e pazakontë, pasi përpos faktit që janë të pozicionuar me një karige në hyrjen e kryeministrisë, protesta është paralajmëruar të jetë afatgjatë. Aktivistët me në krye Adriatik Lapaj qëndrojnë përballë kryeministrisë gjatë gjithë ditës dhe gjatë gjithë natës, duke me lëvizje dhe me shkputje të vogla është e kuptueshme, po sigurisht që me shpresën se gjatë ditëve në vijim do t'i bashkohen edhe më shumë qytetarë të tjerë. Unë kam pranë me Adriatik Lapaj, atë që e nisi këtë formë të re rezistence dhe kemi parë që ka patur një interes Adriatik apo jo. Çfarë synon me këtë formë të re proteste? Shiko, e para njerë që t'jemi të drejtë në faktet, është një protest që nuk e ka logon e lëvizjes, për ishtë së vërtetës. Do me thënë, ne nuk e kemi loguar si protest të lëvizjes, për një arsye shumë të thjeshtë. Nuk duam që askush të kufizohet në reagimin e vetë, për shkak se mund të ketë bindje të tjera. Pra le të themi, mund të jetë një opozitar që nuk beson televizja dhe të parimet tona, por që ka ato të vetat, po është kundër mënyrës si ke qeverisë dhe vidhet Shqipëria, dhe mund vi këtu dhe të krijoj vatrën e vet. S'ka rëndësi të rri me mua. Këtu më në krah ose pak më tutje. Pra, koncepti është që çdo grupim qytetar, fermerët, banorët e thethit, ata që janë prish lokalet në Tiranë padrejtisht, ata që po vidhen lumenjt për hidrocentralet, kushdo ndjen që duhet reagoj ndaj një sistemi kleptokratik të vjedhjes së madhe që po i bëhet Shqipërisë dhe të shkeljes së drejtave të tyre, ne ftojmë që të vi këtu. Mund të jetë demokrat, pra me Partinë Demokratike, pa problem. Ai si qytetar ka drejt të protestojë. Po socialistët i pranoni? Po, ata socialistë që duan protestojnë se u zhvjedh uji fshatit, apo u shprish lokali pa drejtësisht edhe pse e kanë pas me leje, apo janë kundër që të vidhet paraja e tunelit Llogaras dhe aty të rrezikohet jeta për shkak se tuneli është pa hekur. Pra kushdo që mendon që ky sistem që është ngritur dhe që ka futur Shqipërinë në një rreth vicioz dhe që e ka kthyer shoqërinë në apatike, në humbje totale të shpresës, duhet të reagojë. Dhe jemi duke bërë eksaktësisht këtë gjë. Qëndresa përballë kryeministrisë është një formë proteste që nuk e kam shpikun. Është e aplikuar këtu e 50-60 vjet më para. Shumë protesta e bërë nga një aktiviste shumë e famshme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kundër armëve bërthamore përpara shtëpisë së Bardh, me një çadër kampingu, ka vazhduar për 10 vite dhe ende sot ajo çadër është aty dhe qytetarë të ndryshëm shkojnë dhe e bëjnë me turne dhe e mbajnë aktive edhe sot për mesazhin që ajo përcjell. Pra, po juve nuk ja u lanë çadrën dia, apo jo? Ja u hoqën? Nuk na e lanë sepse pushteti autokratik i të pangopurit Edi Rama mendon që ne mund të protestojmë, por duhet të protestojmë duke u dridhur nga i ftohti. Pra mendon që ajo çadra e vogël aty e kampingut, ku do të rrinin vajzat, 2 çadra do të rrinin vajzat janë bashkangjitur, janë një rrezik i jashtëzakonshëm për këtë godinën këtu, ndërkohë që nuk e gjykon të arsyeshme që të shkojë dhe të ndaloj ata që dhunojnë dhunshëm territorin dhe ndërtojnë pa leje kullat më dhanë në Tiranë. Apo ata që bredhin me automatik apo me pistoleta në brez e që vrasin njerëzit mes të aeroportit ndërkombëtar të Tiranës. Për ata nuk ka polici, për ata nuk ka ligj, për ata ka respekt, me ata ulen hanë e pinë, forcë, dhunë ka vetëm për qytetarët e përgjegjshëm në këtë vend.
lëvizje, kjo protest vjen disa muaj pasi kryeministri Edi Rama ka fituar zgjedhjet, ka fituar 83 mandate, mandatin e 4 të tij, më i fort se kur. Çfarë mendon se do ndryshoj disa muaj pasi qytetarët e kanë vot besuar? Apo kjo protest vjen pas lëvizjeve që ka patur edhe prokuroria e posaçme, duke goditur të majtën dhe qeverinë? Bashar al-Assadi në Siri ra pak kohë pasi ishte zgjedhur president për herë të 7, ku diun se çfarë, me një plebishit shumë të madh, edhe pse kishte vite të tëra që vendi ishte në një mjerim total dhe në një shpopullim masiv për shkak të luftës. Tani ju e dini, ne e dim, ata që na shohin e din, e flasin tavolina, e flasin për shtëpitë e tyre, e flasin shoqëri, e flasin te bizneset kudo, Edi Rama nuk ka fituar zgjedhjet. Edi Rama ka ndërtuar një sistem të patronazhimit dhe kapjes totale të shtetit dhe të shoqërisë. Çdo me thënë. Një, pasi me një mesazh në telefon vjen 53 milion euro, janë shumë 53 milion euro. Me 53 milion euro gjithë ju gazetarët e Shqipërisë mund të jetoni për shekuj me radhë duke marrë rrogën. E ke parasysh sa shumë janë? Nuk e kam parasysh se janë shumë. Nuk më shkon numërimi. Janë shumë. Pasi i ka vjedh me një buton telefoni 53 milion euro, dhe pasi me 100 milion euro tjera ai me një laps, me një firmë, apo 400 milion euro të inceneratorëve, apo andej dhe këtej, pasi kanë marrë gjithë këtë para, shkojnë dhe blejnë një pjesë të madhe të medias. Po, shkojnë dhe blejnë një pjesë të madhe të analistëve për të deformuar realitetin. Shkojnë dhe blejnë një pjesë të madhe të atyre që janë të varfër dhe në pamundësi e shesin votën dhe e mban në mënyrë vicioze, rreth vicioz, pushtetin, ndërkohë që të gjithë e dim që gjendja nuk është ajo që këta na thonë. Gjendja është krejt tjetër. Dhe në fund, si do vazhdoj kjo protest dhe cili është mesazhi juaj për qytetarët që na ndjekin sot përmes Report? Edhe një pyetje. Protesta do të vazhdoj me besimin që do të shtohet në vazhdim dhe me besimin që qytetarët do të bëjnë presionin e duhur për të mos lejuar që ky tash bëj vendosjen e shtetit në shina nga drejtësia. Dhe në fakt protesta ka nisur 3 ditë para se të merret vendimi i gjykatës kushtetuese, edhe si shenjë mbështetje ndaj gjykatës kushtetuese, me besimin që ata do i rezistojnë dhunës psikologjike dhe ndërhyrjeve që ky po bën. Dhe do doja aq shumë që qytetarët në vazhdim të bashkoheshin masivisht dhe të imponojnë atij dorëheqjen dhe të krijohet një qeveri tranzitore 12 mujore me intelektualet më të mirë që ne kemi përtej partive politike për ta përgatitur vendin për herë të parë për zgjedhje të lira dhe demokratike. Nëse kjo nuk ndodh, ne do të qëndrojmë këtu për aq sa do të na mbajnë limitet biologjike të trupit tonë, që do të thotë mund të qëndrojmë 10 ditë, 20, 30, nuk e di, 2 muaj, nuk e di. Sa të na mbaj fuqia, sepse është palës e dimrit dhe sigurisht që Zoti Edi Rama nuk na ka lejuar as çadrat që të rrim pak më ngrohtë. Faleminderit. Ermal, ishim me Adriatik Lapajn, i cili e ka iniciuar këtë protest dhe do të vijojë në një kohë të papërcaktuar deri kur sipas zotit Lapajt ta arrit mundësohet edhe qëllimi i tyre pra dorëheqja e kryeministrit Rama apo krijimi i një qeverie tranzitore. Pas shpinës time ju shihni që ka aktivistë dhe qytetarë që janë bashkuar kësaj lëvizje të pozicionuar me karriget e tyre, janë bashkuar sigurisht jo vetëm të rinj, por edhe një zotëri me aftësi të kufizuara që pavarësisht kushteve në të cilat ndodhet i është bashkuar kësaj proteste, me shpresën, sipas zotit Lapaj, se kjo protest do të arrijë të numëroj akoma edhe më shumë qytetarë në mbështetjen e saj. Në fakt, me interes rezerveshët të mësonim, ndoshta edhe në vijim nëse mund ta merrni zotin Lapaj për të patur një reagim. Ti kisha shumë kurrëshe të mësoja nëse do të vijoj të qëndroj praktikë zotimit të parë si qytetar, pra do të qëndroj përpara godinës së kryeministrisë duke protestuar kështu dhe duke pritur ditë pas dite reagimin e qytetarëve, gjë e cila në fakt në të 3 ditorë të parë nuk ka ndodhur deri më tani, apo do ta thyej këtë rregull duke bashkuar edhe iniciativën e lëvizjes së tij, pra partisë së tij, dhe duke organizuar një protestë më masive. Megjithatë, patëm mundësi ta dëgjonim të paktën në deklaratën